ndodhen sapo ta kemi direkt. E kemi me Ramadanin linja për pyetje jon. Patjetër, Ramadani kemi patur një ndeshje të vështirë, një ndeshje me shumë delikate, me shumë kujdes kemi luajtur, po si është mundur që nuk arritëm ta bënim lojën tonë? Është kjo për shkak të aftësisë së tyre apo për shkak lodhjes tonë apo ndoshta nuk e kishim bërë detyrat e shtëpisë ashtu siç duhet? Jo, shiko, normalisht ne kur e filluam ndeshjen ata luanin 5-3-2, edhe kur ne mendonim ta çonin topin te Arbri edhe te Jasiri që të portonin nga krahët edhe të futeshin një kundër një offer zones. Po ata në 5 mbrojtje, pastaj Arbri kalon të një, vinte i tjetri e bënte superioren me mbulu dhe mendoj se aty çaluan pak, por ishte një ndeshje shumë e vështirë edhe më vje keq sepse tifozat ishin shumë sot edhe e humbëm ndeshjen, por ne do të vazhdojmë, do të luftojmë deri në fund për vendin e parë. Albana për juve. Jo, unë thjesht atë gjitha Ramadani e mbështes komplet sepse ishte pera shumë ky problemi, nuk mund të kishte ndonjë zgjidhje tjetër përveç se deportimeve të Hoxhës ose të Hasanit nga gradi, pra më tepër gjuajtje nga distanca për shembull. Po, normalisht unë mendoj se edhe kjo na ka mungu sot, s'kemi tentu shumë portën me gjujt, sepse unë isha pak më larg nga zona, po mendoj që na ka munguar edhe kjo sot, sepse më duket s'kemi bërë asnjë goditje gjatë portës, më duket. Nuk jam i sigurt. Asnjë Ramadan. Po. Kjo është bilanc që na bëri përshtypje të gjithëve, po Bogdani, për Ramadanin. Jo, unë Ramadanin e vlerësoj sepse fatikisht është tani është një nga shtyllat e ekipit kombëtar. Por do të thoja, sa ndikoi ndeshja me Ukrainën, sepse pash domethënë që skuadra nuk ishte domethënë brillante siç ka qenë domethënë gjithmonë. Megjithatë do të thoja domethënë që në fazën e non posesës ato që kishin domethënë skuadra ka luftuar, vrapojnë shumë kurse kur kishim topin domethënë nuk ishim shpejt në mendime dhe sot domethënë kemi gabuar dhe pak si shumë domethënë nga ana e pasimeve thjeshte. Po, normalisht, sepse aja dëshira nga njerë kur të rëmben, kur jetë duke humbë dhe aja dëshira të rëmben për me shku më shumë për para, për me bo golin, më në mendoj që duhet ishim pak më qetë dhe të aluanim topin akoma më mirë për të arritur të këporta. Okej, okay. Falem deri, drama.